Plot 1 milion dolari janë harxhuar nga klubi i futbollit Flamurtar gjatë këtij sezoni futbollistik. E çka është më e që gjithë këto shpenzime nuk u justifikuan me humbjet e vazhdueshme të skuadrës kuqezi. Dëshmia për financat maramense të harxhuara te Flamurtari janë publikuar në një të përditshme sportive në vend, e cila citon konkretisht se 1 milion dolari janë harxhuar këtë sezon nga Flamurtari e skuadra dështoi jo vetëm në kampionat, por edhe në kupë. E tek sa rendite njëra pas tjetrës, dështimet e flamurtarit, s'ka se si të mos vraz veshin një milion dolar shi e në një sezon. Në një kohë që këto para janë taksat të vlonjadve, të cilët në fakt, duhet ishin të materializuara në investime në qytet e jo kontrata futbolistës e është më tepër jo eficiente. Me një milion dolar në vlorë do të ishin rehabilituar të gjitha akset rrugore të dëmtuara, nga bulevardi vlorë skelë, e rrugët në të gjitha bloqet e banimit, duke marë si kontrat tip Ate që bashkia vlorë në shrojë për ndërtimin e një rrugën në afërsi të bulevardit e cila kushtoi vetëm 30 milion lek. E me këtë logjik linë pyetja, sa rrugë mund të ishën shtruar në vlorë me 1 milion dolarë? Në rrasë të 1 milion dolarë të ardhuar për flamurtarin, do ishën investuar në qytetë, a do të kishtë e endhe këtë infrastrukturë vlora turistike? Denoncimet për shpërdorimin e taksave të vlonjadve për futbolin janë bërë publike me kohë në televizionin reale në media lokale e komtare. Por kjo duket se s'ka prekur drejtuesit e bashkisë së Vlorës e as më pa kryetarin e saj, të cilët edhe këtë sezon çuan dëm plot 1 milion dollar të taksave të vlonjatve për të dështuar në çdo kompeticion futbollistik kombëtar.